mbledhur të gjithë familjarët, miqt, ish kolegët dhe qytetarë të shumt për ta përkujtuar në një vjetorin e ndarjes nga jeta, kadetin e policisë Florian Shabaj. Në përvjetorin e parë të vdekjes së Florian Shabaj, familja e tij ka ngritur një lapidar në vendin ku humbi jetën djali i tyre. Vajza e tij, Ema e vogël, zbuloi lapidarin e babait vet. Ajo tani është e vogël dhe nuk e din se çka ka ndodhur me të. Po më vonë do kuptoj që, pa drejtësisht, ja morën jetën babait të saj dhe e lanë të rritet me plagë në zemër për gjithmonë. Vdekja Florianit konsiderohet e dyshimt nga familia, ku për këtë janë dënuar dy persona, njëri me 10 vite burg dhe njëri me 5 vite burgim, për veprat rrezikimi trafikut publik dhe mosdhënje të ndihmës. E rëndë dhe shumë e vështirë është për familjen të përballohet kjo dhimbje. Edhe pse ka kaluar një vit nga humbja djalit të tij, babai Florianit Enver Shabaj, mes emocioneve, kujtoi djalin e tij, një dhimbje që s'do të shërohet kurrë. Pas vdekjes së paraqoshmit të djalit tim Florianit, jeta ime dhe familjes ime është shumë e vështirë. Gjithçka ndryshoi krejt papritur. Gjithçka u kthy përmbys. Shumë gjëra e humbën kuptimin e jetës. Jeta që kishim dikur nuk ekziston të ma. Ajo, po të japë ma pak nga ajo që shpreson dhe ma shumë nga ajo që mund të përballosh. A shumë e vështirë të jem këtu para jush, para këti lapidari, sepse nuk e kom menduar kur ditën e sotme, një ditë si kjo. Mendova krejt ndryshe. Florianin e mendoja me mantil të bardh, por ai hoqi dorë nga dëshira mantilit të bardh vetëm për të bërë polec i Kosovës. Unë u pajtova me dëshirën e tij. Edhe nana e tij dhe gruaja e tij e presnin mat pa durim ditën kur Florianit do të bënte betimin se bashkë me shokët e tij, duke ngritur dorën gjatë dhe duke përsëritur tekstin e betimit dhe me një ceremoni solemne të merrte zyrtarisht titullin Polic i Republikës së Kosovës. Gjithmonë kemi menduar se si do të më përshëndeste Florianit pas betimit, duke qëndruar në kam, kur është televizje, duke me përshëndetur me ardhë dhe pajisje policie për aksion, ose nga njësia e rështuar apo në raset ceremonie së lebne. Në shumë e vështirë, sepse nuk arrita të shojmë as njën nga këto përshëndetit e ti, nuk arrita as të anën ditën e fundit të jetës e ti, të thamë jam të mirë. E vërteta është se të dilin brama Florianit kur unis me ra me fjetë të tha, babi, mos rri shumë, shko me fjetë se u bavon natën e mirë. Edhe unë i thash natën e mirë. Këto ishin fjalët e fundit që i fola me ta. Dashuria e një prindi për fëmijën nuk do të mbaroj kurrë. Andaj sa të jem gjatë deri në frymën e fundit, do të kujdesim për gentën, dashurinë e tij, për emën, vajzën e tij, për kujtimin më të bukur që la pas vetes, që do të jetë ngushëllimi më i mirë i jetës sonë, që do të na shërbejë për të zbutur dhimbjen tonë të përjetshme. Në momentin që mora vesh që u largu papritmas, u largu shumë herët nga kjo jetë, dhimbja ime dhe familjes tonë ishte e pa kushtueshme. Vlezër Astriti e Florianit, motra Majlinda, agjendarët të gjithë të tjerët u vranë në zemrë dhe shpirt. Humbja e djalit tim është përvoja më e hidhur e jetës ime, por njeriu është më i fortë se guri. Gjërat më të bukura në jetë përfundojnë papritur. Dhe unë, kur të mbaroj misionin tim në këtë jetë, shpresoj që të më mirëpres në përgjithësi dhe të jetojmë së bashku jetën që nuk mundem të jetonim në këtë botë. Florianit u largu papritur jeta e tij, vitet e tij, të ky lapidar u ngri në vend. Kur të tjerët, moshatarët e tij vazhdojnë të rriten në të plakën, ai nga ky vend do të mbetet i ri dhe i bukur siç ishte përgjithmonë. Nuk arrita t'i them lam të mirë, por nuk besoj se do të kisha zemrë t'i them lam të mirë pjesës e zemrës ime. Vdekja e papritur në një moshë shumë të re dëshmon se jeta nuk ka qenë kurrë e drejtë, por unë dhe nëna jote do të mbajmë përgjithmonë të gjallë në kujtesën tonë. Jeta do të mbajmë përgjithmonë në shpirtin e saj. Humbje e madhe për familjen Shabaj, por që duhet të bënd të fort e gjithë familja.
u shpreh kryetari i komunës së Klinës, profesor doktor Zenon Elizaj. Sot një vit më parë, në këtë vend e humbëm Florianin, kadetin e policisë, ngushëllime për kolegët e Florianit, vërtet një humbje e madhe, por familja bëhet e fortë, sepse kështu Zoti e vendosi që ta përkujtojmë dhe ta kemi në lapidar sot ta inaugurojmë lëvizjen e Florianit. Lavdi e përjetshme jetës dhe veprës së Florianit. Në përvjetorin e parë të vdekjes së Florianit, morën pjesë edhe përfaqësues nga policia e Kosovës, ku me këtë rast nën koloneli Driton Zabërgja tha se për policinë e Kosovës vdekja e kolegut të tyre ishte një tronditje e madhe. Në datën 21/11/2022, në mëngjesin e hershëm pranuam lajmin e kafshëm për humbjen e jetës së kadetit Florian Shabaj në aksident trafiku. Ky lajm është shumë i rëndë për ne dhe patëm fatin që ta ndjohim edhe më parë. Floriandi filloi trajnimin themelor të policisë Kosovës në gjeneratën e 57. Ishte i vullnetshëm, i përkushtuar dhe për të përfunduar trajnimin me qëllim të arritjes së njohurive dhe shkatësive për krimin e punëve dhe detyra policore dhe të shërbej qytetarëve të Republikës të Kosovës. Floriandi ishte kadet i shkath, komunikativ, i përgjegjshëm dhe me etik të lartë në punë. Gjatë kësaj periudhe, Floriandi ka treguar shkatësi dhe aftësi profesionale, ku me angazhimin dhe vullnetin e tij që e kishte, për çdo herë arrinte objektivat dhe synimet e parapara. Dëshira e tij ishte shumë e madhe që një ditë ta vesh uniformën blu bashkë me policët e Kosovës dhe të shërbej qytetarëve të Republikës së Kosovës. Floriandi ishte i përgjegjshëm, korrekt në punë, i aftë me shokët dhe i gatshëm të marrë përgjegjësitë dhe detyrat që i kryen përgjithmonë me kohë. Në emër të policisë Kosovës ju përcjell ngushëllimet më të thella familjes dhe të gjithë të afërmve për këtë humbje të madhe dhe të hershme, qoftë i përjetshëm kujtimi i tij. Lavdi. Për Albani Jetullahu, zëvendës drejtor nga policia kufitare. Florgjani ka qenë një prej kadetve më të dalluar dhe se përmes fjalimit të tij pati edhe një apel për të gjithë. Për mua është nderi veçantë prezantoj para jush. Isha përgjec për disiplinë dhe stërvitin në akademi sot një vit. Edhe pse sot shërbej diku tjetër në polici kufitare. Andaj Florgjani, sikurse edhe disa nga kadetët që i veçoj, ka qenë njëri prej kadetve më të daluar me cilin kom pas edhe kontakt të afërt dhe kisha fatin ta kisha klasën e tij të mësimit për ballë zyrës time. Andaj juve familje Shabaj, ju falenderoj për dhënien e djalit tuaj për atë dhe. Ai vdes në rrethana siç e thatë ju të një aksidenti tragjik. Andaj por mes ti mesajit desha të apeloj të gjithë vëzicit që të kenë kujdes maksimal mos videj të këto raste. Florgjani sët nuk është me ne, mirë po kujtimin bitë dhe të vazhdoj gjithmonë. Familje Shabaj të kujtoni me malë. Faleminderit. Një jet ushua befas, papritmas. Një rufe goditi për së këfjelti. Një syth nga toka mbiu në parajs. Shpirti i liri Florgjan Shabaj tash një vit na mungon në mesin ton, ishin këto fjalet emocionuese të profesor doktor Valdet Hysenaj. Sot po ravizojmë një histori jetë dhëmbjeje krenare. Një jetë u shua befas, pa pritmas, një rufe goditi për se këthjelti, një syth nga toka në biu në parajs. Bashorti, babaj, djani, niti, shoku, kolegu, shpirti i lirë, miku i vërtet për të gjithë. Tash e një vit fatkeqësisht është i munguar. A thua se Zoti theu zemrat për të na provuar? Pse? Sepse gjethet dhe lulet mund thanë, dilli i artë mund të përëndoj, por zemrat që e deshten fort janë ato që nuk do të harrojnë për jetë, nga se jeta mund të zgjas vetëm për një moment, por kujtesa mund të bej atë moment që të zgjas përjetësisht. E Florgjani
jetën e kishte me vepra të dhuruar përmes dashurisë, mendimit dhe veprës, jo me vite, jo me fjalë. Në shenjë përkujtimi për nipin e tij mori fjalën edhe daja e Flordianit Halit Gashi. Jam shumë i prekur dhe i pikluar nga humbja e nipit tim. E di që është një dhimbje e madhe dhe nuk është e lehtë të gjendemi këtu në vendin ku Flordiani dha frymën e fundit. E di që të gjithë ndjeni dhimbje për rastin e Flordianit të ndodhur me 21.11.2022. Një rast që shpresoj të mos i ndodhë me askujt. Si çdo ditë pune, edhe atë ditë e nisa punën njësoj, pa mendu se gjithçka do të më ndalohet për një moment. Telefonat që nuk e prisja. Dodhi e papritura, lajmi zi për ne, për nipin tim Flordianin. Sa u rrite t'i shoh gjyrat e kësaj bote, t'i këputën mu në këtë vend. Edhe pse u largohu nga kjo jetë, me siguri nuk doja të largoheshe pa u siguruar që rrezet e tua të pakten pjesërisht të zavancohen me një dritë tjetër, ajo dritë është vajza jote. Kam dëgjuar histori të ndryshme, kam pas prova dhe mendime, por kjo ngjarje nuk ka fare shpjegim. Ne çdo ditë mund t'i themi qindra fjalë për ty. Ase she, për ne nuk je i vdekur, je i gjallë dhe të të kujtojmë çdo ditë më madhë. Nuk kam forcë të gushtoj as veten time, as motrën time Ganimetin, as mikun tim Enverin, sepse në atë dhimbje jam i përfshirë edhe vetë. Të kujtojmë e besa na mungon shumë, nuk ka fest e gzim me për ne. Bashk me ty i ku gzimi dhe asgjen nuk eshtë njësaj pa ty një pim. Edhe sot e shumë e vështirë të shku një përkujtim për ty, mungesa jo të dijet në çdo vend dhe situatë. Mili, busjesh i parajses, njësaj siç i busjeshe edhe kësaj botim. Të kujton për gjithmonë daja alit. Në këtë ditë plot mërzi, jo vetëm për familjen, por për gjithë ata që e njohin Flordianin, nuk munguan as vargje të shkruara për babain, vëllain, djalin, bashkëshortin dhe mikun më të mirë të tyre. Ty, Mil, sot qielli është i zi, rejt e zeza qiellin shi, se që shmbu shpirti mërzi, për ty, Mil, se ishe i ri, se që ndjen zemra plot dhimbje sot, pse e more? Se o Zot, Zot i madhë të qofshim fale, pse na e moreve të mirin djallë, pse na e le zemrën e thot, e na le për jetë të ngrat. Thëre të nana me mërzi, ku je birë, ku jeti, zemrë e nanës dhimbje ndjenë se jeta e prindit pa fëmiz vlenë. Thëre të baba që o birë, këthe ju babës djalli mirë, pa ty baba si e të ndotë, jeta pa fëmi është të kotë. Nusja gentat prit në shpi, sa e ka marrë malli për ty, zemër shkreta sa shumë qanë, dhimbjet e lotët si mbanë. Se kur hape dera shpis, të gjithë presim ty me t'pa, ishe i mirë, i urt, i qetë, t'kishim shok e vëla. E ku shemrin t'a thëret, e ma e vogël të dera t'pret, sa e ka marrë malli me t'pa të shtrëngoj në atë kra. E ma e vogël jo të bi, pre që babi një dit i vi, e me sy shikon e qjelë, kujton babi që është djelë. Qan Kosova, qan atë dheju, qan Kosova, qan dheju, milioni mirë shtëpis, si kadet i policis. Më nga sytë na hiqet ljoti, thonë që engjujt i mërzoti, për zemra tona na vranë, zemra tona na thanë, ishe mik e ishe shok, kushtë njohu të deshi fartë. Më për ne nuk vjen pranvera, as lullet ku qelin s'ka nerë, më për ne s'ka reze djeli, më për ne s'ka verë. Zoti ma dhe dorim në ashto, me fatkesi mos në aprovo, edhe pse i ke nga kjo jetën zemra tona keme mbet. Milion kur se harrojmë, sa t'jem gjallë do t'kujtojmë, qelit një ngjull ju shtua, për zemra ju në shua. E di mirë që nga qeli shikonë, Por uaj e eme nga do që shkon, të kujtojmë me krenari, me mall e dashuri.